Glob ka nisur fushata "Gjithçka" me në fokus klientin nga data 12 deri më 24 nëntor. Një periudhë ku gjithçka që gjeni në Glob, çdo produkt, përfaqëson filozofinë e Glob të kursimit të vërtetë dhe transparencës me klientin. Nga pajisjet shtëpiake si lavatriçe, frigorifere, fshesa tek teknologjia e fundit, televizor, telefona, laptop, gaming e pajisje smart, klientët kanë liri të plotë për të zgjedhur atë që u duhet. Fushata "Gjithçka me ulje" është një moment për të mos u humbur në Glob. Ajo përfaqëson filozofinë tonë të kursimit dhe transparencës me klientin. Në këtë fushatë gjithçka është me ulje, si televizor, lavatriçe, frigorifer, fshesa, laptop, telefona. Televizorin Hisense 55 polsh, LED UHD 4K, do ta gjeni me 5 vjet garanci dhe çmimin 29.900 lekë. Kondicionerin Fairy 18 BTU me 43% ulje do ta merrni me çmimin 79.990 lekë. Mos e humb rastin. Këtë frigorifer të kombinuar Hisense me 5 vjet garanci do ta gjeni me çmimin 44.990 lekë. Fshesën Samsung 1600 watt me 47% ulje do ta gjeni me çmimin 4990 lekë. Celularin Galaxy A26 do ta gjeni me çmimin 18.990 lekë. Gjithçka që ju duhet, sa ju duhet, do ta gjeni tani në Glob. Mos humbni rastin, gjithçka është me ulje deri në datën 24 nëntor. Fushata "Gjithçka me në fokus klientin" vijon deri me 24 nëntor. Kjo fushatë është e vlefshme në të gjitha dyqanet Glob dhe online në glob.al.